festat po afrojnë dhe Altoons ka përgatitur shumë seriale dhe filmat animuar me dublim Shqip. Do të filloj me serialin Ninja La, një çamçakës që ka aftësi t'i japë njeriu fuqit e fshehura të një shinobi, ku më pas çdo fëmijë do të ketë mundësi të trajnohet për të bërë një ninja i vërtet. Më pas filloj me serialin më të kërkuar në Altoons, Magjikët, tregimet nga Parisi. Heroin Thanos e Pashka dhe Machoku i Zi do të tregojnë jetën e tyre të përditshme, ku ndërkëto do të shfaqen dhe miqtë e tyre më të mirë. Në serialin e radhës dhe të fundit do t'ju prezantoj me trashëgimi i klanit Date. Fisi Date ka një trashëgimtar të ri që quhet Masamune. Ai për momenti nuk është i aftë që të luftoj me betejat që hapen mes fshatrave. Por fal një fuqie që ai ka, mund të thërras për ndim lidrat e mëparshëm të klanit Date. Tani do të kalojmë tek filmat. Me datë 25 dhjetor do të postohet episodi special për Krishtlindje. Sonic i Riqi, shpërthimi i Krishtlindjeve. Sonic ka një mision të ri që të shpëtoj babagjyshin nga vendi ku e ka fshehur Doktor Robotniku, dhe Krishtlindjet të jenë të vërteta dhe mbi të gjitha të paharrueshme. Më pas me datë 31 dhjetor do të postohet Miu Shiniki, Krishtlindjet e Mikit. Miu Shiniki është në garë me fqinjin e tij Montmorencin. Ai e sfidon Miki në një garë se kush i bën zbukurimet më të bukura për festat. Dhe me datë 1 janar do të postohet Miu Shiniki, Voyagjin. Miki, Donaldi dhe Goofy ka nisur një punë të re. Ato do të punojnë si Voyagjin në parkun e madh të lojrave. Por ata do të marrin më shumë se parat. Ata do të marrin një çmim të madh për punën që do të bëjnë. Kaloni festat me Altoons në muajin më të bukur të vitit me serialet dhe filmat që ne do të mundësojmë për ju. Gëzuar festat!